marr këtë kuti, e kam shumë dhurata për të shpëndar. Më në fund! O, të dashur miqtë, Altus, kam një surprizë të madhe për muajin dhjetor. Regjia, bëni gati dhuratat! Po, i dashur baba gjysh, që tani do t'i hapim dhuratat dhe t'ja nisim! Në muajin e veçantë dhjetor kemi përgatitur pafund seriale dhe filma të animuar të dubluar në shqip për fëmijë dhe adoleshentë në Alptoons dhe kanalin tonë të dytë më të ri Alptoons Plus. Do t'ja nisim me vazhdimin e serialit Garat Legjendare F0. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ky serial do të nisë me datë 9 dhjetor. Më pas nisim me një episod të veçantë, Shpirtrat e Betejës, dy luftimi përfundimtar. Dy djem nga universet të ndryshme, Rey dhe Banshin, njen rastësisht në hapsirë ku njëri prej tyre sfidon një duelist në lojën Shpirtrat e Betejës. Ky episod special do të jetë i disponueshëm me datë 8 dhjetor 2023. Me datë 25 dhjetor do të jetë premier luftëtarët Origami. Riko, djali që është i apasionuar pas lojës tradicionale aziatike Origami, vendos të dy luftoj me mikun e tij në turnament, por jo çdo plan i Rikos ka sukses. Tani në ditën e fundit të vitit 2023 do ta mbyllim me filmin e famshëm vizatimor dhe më të dashur për fëmijët Miu Shimiki, Probleme me gjumin. Goofy kërkon një nder Mikit që ta dërgojë në aeroport, por ai është përtas për ta dërguar Goofyn atje. Por pavarësisht që Miki përton, ai mban fjalën Goofy që të shkojë në aeroport, por Miki gjatë natës nuk ka për të bërë një gjumë të rehatshëm. Dhe fundit në javën e 2 të janarit, pra me 13 janar, do të fillojmë me serialin Sporti Magjik. Shumë ekipe të ndryshme do të luftojnë kundra njëra tjetrës për të fituar kampionatin botëror, ku futbollistët më të famshëm do të hasin me shumë pengesa gjatë ndeshjes, por jo vetëm kaq, sepse rivalitetet do të ketë dhe mes një ekipi të përbashkët. Pas shumë serialesh dhe filma do të kalojmë te kanali i dytë Alptoons Plus me shumë surpriza. Do të fillojmë në muajin dhjetor me një serial të ri me datë 24 dhjetor, Yu-Gi-Oh! Yugi, një djalosh që plotëson enigmën e një vjeçarit, ku rastësisht çliron një shpirt të lashtë egjiptian i quajtur Faraon. Shumë sfida dhe rivalitete e presin Yugin me titullin që tashmë quhet Mbreti i Lojrave. Tashmë, pas serialit më të dashur për ju dhe më i famshëm në të gjithë Shqipërinë, ne do të kalojmë sërish në një gjenerat tjetër të Yu-Gi-Oh! Kësaj here, Yu-Gi-Oh! 5DS OVA, dueli përfundimtar, dragoj pluri të yjeve kundër dragoj të kush demon. Duelistat më të fortë të momentit, Yusei Fudo dhe Jack Atlas, do të ndeshen në një duel përfundimtar, ku vetëm njëri prej tyre do të marrë titullin si mbreti i dueleve. Më pas kalojmë tek Irishi më i famshëm Sonic. Sonic Boom, asistenti me datë 17 dhjetor 2023. Sonic shikon që Tails u fut në të lashe të mëdha prej të ligut Dr. Eggman. Ai mundohet që ta largojë mikun e tij nga puna në mënyrë që ta mbaj larg rreziqeve, por përkundrazi Sonic e bën më keq punën. Të fundit në Alptoons Plus do ta mbylli me Zombi Zozo, një krishtlindje zombish me datë 26 dhjetor 2023. Zozo dhe Isamu po merren me shpërndarjen e dhuratave me Baba Gjyshin, ku kalojnë aventura nga më të ndryshme duke takuar miqtë e tyre të vjetër. Kaloni festa duke parë serialet dhe filmat më të mirë që Alptoons dhe Alptoons Plus kanë përgatitur për muajin dhjetor. Kështu që na ndiqni. Gëzuar festat!